Shqyrtimi i ligjit për ndërtimet paleje u bë shkasi debati të ashpër mes pozitës dhe opozitës. Më sakt, mos pjesmarja në votime e LDK-s dhe vetëvendosjes ka përplasur deputetët e këtyre partive me ata të pushtetit. Ishte deputeti Armen Zemaj, i cili theksoi se nuk marrin pjesë në votim, pasi është detyrë pozitës që ta bëjë shumicën. Mos pjesmarja jonë në ligjet e caktuara është votim kundër. Edhe kjo duhet të evidentohet, sepse është pjesë edhe e proces verbalit edhe e përditshmërisë. Jo mund të siguroni dhe jeni të detyruar që ta keni shumicën, nëse e keni shumicën, atëherë edhe votat tona janë minore. E i menjëhershëm ka qenë reagimi i deputetit të AK-s Daud Haradinaj, i cili tha se LDK dhe vetëvendosje, me mos votimin e këtij projekt ligji, po ja lën mundësinë që në Bruksel të vendoset për këtë çështje. Unë e kuptoj që ka aleanca të mëndshme mes serve dhe LDK-s, por në çudit fakti që deputetët e LDK-s në komision kanë votuar për. Dhe Lëfi Zharku dhe Sagajeri kanë votu për. Libor Naleve ka kryesu këtë nën komisionës e grupë punus. Dhe sa për informacion ton për publikun në këtë rast, du mi thonë që këtë legjë, Libor, nëse e kam gabim thuma, hisë më zvëtoni se s'ka rëndësi, por këtë legjë ata ka 1,73% të qytetarëve të Kosovës. Por debatin nuk përfundoi me kaq, pasi me njëherë pas ti, reaguan deputetët Libur Naliu e Armen Zemaj. Rëndësinë ligjit të për trajtimin e ndërtimit pa leje nuk kam pse e thom e tash ato në emër të komisionit. Vendimi për mosvotim është vendimi ynë politik si në arsyetoj shumë qartë Glauku. Ndërsa, përsa i përket listën sërbe e keni ju në qeveri. Ne nuk ishim duke shqyrtu për mbajtën e amandamentet, dham qëndrim politik. Haradinaj përsëri replikoj Zemaj duke i thënë se tashmë ka vdekur Jugoslavia. Unë e di vesh një fakt që jënë shqetsu në pak se jënë ka presin në shka tjetër. Po, u dek Jugoslavia, zotit lash në shërmen. Pasi Haradinaj ja përmendi Jugoslavin Zemajt dhe shumë polemikave të deputetve të tjerë, përsëri fjalën e ka marrë Zemaj, ku ja ka përmendur Haradinajt edhe vrasjet e Haraçin. Deshta të tham Kamishit që logjika jonë nuk është paraja. As nuk është grabitja, as dhuna, as vrasjet, as mashtrimi, as shkatrimi. E këto çështjet e atëve dashurisë do t'i dëshmoj koha, po për dikon kam qenë vonë. Kundër replikat kanë vazhduar dhe opozita këmbgulte se ai projekt ligj duhet votuar, ndërsa opozita thoshte se ata janë të interesuar ta rrëzojnë qeverinë.